Sot këtu para shkollës 9-vjeçare Jeronim Derada në Tiranë. Të gjithë e mbajmë mend që në 13 shtator kryetari i bashkisë Erjon Veliaj nxitoi që ta inauguronte me bujë pra rikonstruksionin e kësaj shkolle me fonde të shtetit mik të Katarit. Kushtetuta e Shqipërisë në nenin 57.5 përcakton që arsimi i detyrueshëm dhe arsimi i mesëm në shkollat publike në Shqipëri është falas, por a është vërtet falas ky arsim në Shqipëri? Le ta nisim me atë që ne, qytetarët e Tiranës, paguajmë çdo muaj, pra taksën për infrastrukturën e arsimit. Çdo familjar, çdo prind paguan çdo muaj së bashku me faturën e ujit 1500 lekë. Çdo biznes, që nga biznesi i vogël, i mesëm apo biznes i madh, paguan nga 40.000 deri në 370.000 lekë për infrastrukturën arsimore të shkollave. Pra, deri më sot në 5 vite janë mbledhur më shumë se 30 milion dollar për infrastrukturë shkollore, e cila duhet ishte e dedikuar për ndërtimin e 17 shkollave të reja në mënyrë që fëmijët të mos mësonin me 2, 3 apo 4 turne, apo për përmirësimin e infrastrukturës dhe sigurimin e kushteve të përshtatshme për mësimin e nxënësve në shkollat e Bashkisë së Tiranës. Janë mbledhur 30 milion dollar, por sot kur jemi në semestrin e dytë të vitit shkollor 2020-2021, nxënësit mësojnë ende në 2, 3 apo 4 turna. Shumica shkollave në Tiranë nuk ka sistem të përshtatshëm ngrohjeje. Ku ka shkuar pra 30 milion dollar që janë mbledhur nga Bashkia Tiranë? Dhe nuk mjaftohen me kaq. Çdo ditë mundohen që të fusin duart në xhepin e prindërve, të fusin duart në buxhetet familjare. Unë këtu kam disa mesazhe që drejtoresha e shkollës Jeronim Derada ju ka dërguar një grupi prindërish ku shpjegon se cilat janë nevojat emergjente të shkollës në mënyrë që të sigurohet sikurse edhe drejtoresha e përcakton në mesazhin e saj për zhvillimin sa më të mirë të procesit mësimor, ashtu edhe mbi nevojat e shkollës. Çfarë kërkon drejtoresha? Drejtoresha thotë që departamenti i matematikës ka nevojë imediate për mjete didaktike në ndihmë të mësimdhënies, për raportor, kompas. Departamenti i gjuhës shqipe ka nevojë për tabelat bazë të gramatikës dhe të gjuhës shqipe. Departamenti i historisë dhe gjeografisë ka nevojë për harta si dhe mjete e bazë për mësimin. Departamenti i fizkulturës ka nevojë për topa dhe për mjetet e tjera sportive. Ai i shkencave ka nevojë për mjete laboratorike didaktike. Secila klasë duhet të ketë në këndin e saj të veçantë lidhur me ekspozimin e projekteve dhe punëve të nxënësve. Departamenti i arsimit fillor ka nevojë për magnetofon, videoprojektor që lidhe me zhvillimin e orëve të ndryshme mësimore, si gjuhës së huaj, muzikës e tjera. Projektet ndërlëndore sipas departamenteve, të cilat kanë lidhje me bazën materiale që do përdoret. Printime, foto, korniza e tjera. Biblioteka e shkollës ka nevojë për etiketat, për sketat e librave, kartelat e anëtarësisë, libër inventari, si dhe vulë për librat. Shkolla ka nevojë për printer. Pra, sikur që e shihni, këto nevoja bazike për një mësimdhënie cilësore nuk i siguron qeveria, por duhet që t'i sigurojnë prindërit. Para ka në buxhetin e shtetit për plotësimin e të gjitha këtyre nevojave dhe për sigurimin e infrastrukturës së përshtatshme. Por parat vidhen, ato shkojnë në parajsa fiskale, ato shkojnë për një turizëm luksos, me mish floriri në restorantet më të shtrenjta në Dubai, dhe nuk merret asnjë mas që fëmijët të kenë kushte të përshtatshme, të ngrota për të bërë mësim. Asnjë qindark investimi nga qeveria për fëmijët, asnjë mas e marr për të mbrojtur mësuesit. Të braktisur, të keq trajtuar, të keq frizuar me 10 orë të papaguara në javë dhe për më tepër të mashtruash edhe për gjoja rritje të pagave nga kryeministri Edi Rama. Por kur është boll, është boll. Kësaj duhet t'i jepet fund një herë e mirë. Shqipëria nuk ka nevojë për një kryeministër të lidhur me bandat, për një kryeministër të lidhur me mafje dhe me krimin. Shqiptarët dhe Shqipëria kanë nevojë për një kryeministër të dijes, një kryeministër të arsimit. Pas 25 prillit, Partia Demokratike do ta shndërrojë arsimin në prioritet të prioriteteve.
Në fund të mandatit Partisë Demokratike, çdo shkollë në të gjithë Shqipërinë do të ketë kushte të përshtatshme, infrastrukturë moderne të standardizuar integruese me standarde ndërkombëtare të aksesueshme nga çdo fëmijë. Prindrit nuk do kenë më shqetësimin se ku do mësojnë fëmijët e tyre pasi shkollat do të jenë vende të sigurta, të dijes, argëtimit, pushimit të fëmijët, duke përfshirë këtu edhe një vakt ngrënjeje. PD do t'i japi vendin që meriton. Me respekt dhe dinjitet do t'i trajtojë të gjithë mësuesit, duke filluar që nga rritja reale e pagave. Do të rriten pagat e mësuesve 60%. Me pjesëmarrjen më të lartë ndonjëherë në historinë e vendit në 25 prill, ne do të shlirohemi një herë e mirë nga kjo qeverisje e keqe, e dështuar, e korruptuar për të sjellë në vend shpresë dhe ndryshim. Së bashku ne do ta sjellim këtë ndryshim. Faleminderit.